Kryeministri Rama akuzon liderët e opozitës dhe presidentin Meta për pengesë të zgjedhjeve, por në 30 qershor votimet do të realizohen. Lulzim Basha bën të qartë se zgjidhja krizës politike do të vi vetëm e largimin e Ramës, kushti rinë dhe shkimi zyrtarve që votën votat. Gjykata alë në burg tre persona që dhunuan KZZ në Kavaj, ndërsa në Kukës katër të ndaluar për sulmin do të qëndrojnë në arrest shtëpie. Sëmundja e gripit të syrit po gjen përhapje të shpejtë duke shqetësuar mjekët, virusi rrezikon sidomos ata që nuk kujdesen për higjienën. Turqit votojnë sot sërish për bashkinë e Stambollit, një humbje dy do të ishte goditje e rëndë për presidentin Recep Tayyip Erdogan. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e Vizion Plus. Lideri socialiste Rama vijoi sot fushatën elektorale në përmet, por në fokus të fjalimit të tij ishte kriza politike. Kryeministri ironizoi opozitën si dhe presidentin Meta që sipas tij është vënë në shërbim të aksionit të Lulzim Bashës dhe Monika Kryemadhit. Por Rama siguroi se asgjë nuk do të ndodhë në 30 qershor përveç zgjedhjeve. Nga përmeti Edi Rama ka ripërsëritur se zgjedhjet do zhvillohen në 30 qershor, dhe se padyshim që në kushtet e tij, kur Partia Socialiste ka shumicën e bashkive dhe shumicën në parlament, nuk do të kishte asnjë problem që të vijonin të qëndronin në zyra derisa presidenti të caktonte një tjetër datë. Por për Edi Ramën, kjo nuk është çështje dëshire, por është çështje ligji dhe kthimi në një precedent. Në dukje do të ishte gjëja më e arsyeshme, se do pushonte për pak kohë zhurma. Po në fakt, do ishte gjëja më e rëndë dhe e keqja që do të vinte nga një zgjidhje e tillë, do të vazhdonte me vite, sepse do të vendosej një rregull i ri, rregulli që kur zdoj një palë, pala tjetër duhet thotë, ok, zdoni ju, edhe ne s'kemi që bërë. Dhe nesër, do vazhdonte prap historia, pas nesër do çmonte dikush tjetër. Tjetër në pas nesër dhe kështu do vazhdon dhe historia që nuk do ishte më e qartë se kur bëhen zgjedhje e kur s'bëhen zgjedhje, se duhet merren vesh të gjithë bashkë kur duan zgjedhje. Rama ironizoi Monika Kryemadhin dhe Ilir Metën lidur me caktimin e datës së re të zgjedhjeve. Liri caktoi këtë datën këtu se shof një dysh, edhe duhet tjetë 21, dhe shiko, është edhe një të këtu. Është edhe një të, nuk e di tani, a është tetor? As është tetor, po ti shikoje vetë të. Edhe do dilte në filxhan, do dilte Liri, do thoshte, në bazuar në konsultat me partnerë të rëndësishëm dhe në burimet e informacioneve të besueshme të agjensive të inteligjencës botërore, unë vendosa që do vë këtë datë, sepse më thanë që në këtë datë nuk do të çmendet asnjëri. Për kryeministrin, kjo që bën opozita është një histori e përsëritur, por që këtë herë nuk do ketë më të njëjtin fund. Koha kur socialistët mund meheshin përpara si dele nga qeta, qoftë me armë, e qoftë me molotov, e qoftë me ulërima, e qoftë me dhëmë të ndryshkur që kërcëllinin, e qoftë me kërcënime, ka mbaruar. Është tjetër kohë dhe është një parti socialiste që ta kthen si ta duash. Sy për sy e dhëm për dhëm. Kur ta duash, ku ta duash, po që socialistët të bëjnë 1 milimetër mbrapa në rrugën e tyre dhe të heqin dorë nga e drejta e tyre, kjo nuk bën më vaki kur. E në fund Rama këmgulli se socialistët janë me të drejtën. Kur je me të drejtën, nuk duhet bësh as 1 milimetër mbrapa. Dhe ne jemi me të drejtën, dhe kush është me të drejtën mundohet edhe rrëzohet, edhe ringrihet, edhe vazhdon, edhe vrapon, edhe bie, edhe ngrihet, ama shpërblehet nga e drejta. Ata do të treten nga frika e tyre, ne do shpërblehemi nga e drejta jonë. Faleminderit.
Përkundër fushatës elektorale të Tiranës, Lulzim Basha insiston se zgjedhjet në 30 qershor nuk do të zhvillohen. Gjatë intervistës për Radion Europa e Lirë, lideri i opozitës qaroi se kriza do të zgjidhet vetëm me largimin e Ramës dhe ndëshkimin e zyrtarëve të kapur në përgjime duke bler vota. Lulzim Basha vjen të jetë bindur se në 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje në Shqipëri. Në një intervistë për Radion Europa e Lirë, Basha ka risjell shembullin e përdorur 2 javë më parë nga presidenti Ilir Meta. Por ne është fare qartë 30 qershori nuk është një datë zgjedhjesh. Votime ka dhe në Korenë e Veriut. Për liri dhe demokraci flet edhe Maduro i Venezuelës. Dhe procese farsë mban edhe Bert Muhamedovi i Turkmenistanit. Po këto nuk janë standarde perëndimore. Nuk mund të ketë zgjedhje pa opozitën. Nuk mund të ketë zgjedhje me një kandidat. Nuk bëhet fjalë për një proces zgjedhor. Nuk ka zgjedhje me 30 qershor. Ka një tentativë të një partie të kriminalizuar nga një kupol njerëzish që kanë braktisur interesin publik prekosh, kanë braktisur dhe interesin e socialistëve të thjeshtë, dhe që i shërbejnë vetëm karrikës pushtetit pra, dhe pasurimit tyre, dhe për këtë interes janë në bashkëpunim të ngushtë me një grusht kriminalësh dhe një grusht oligarkësh grabiqar. Basha ripërsëriti dhe kushtin e ri të opozitës për zgjidhjen e krizës, artikuluar për herë të parë pas publikimit të përgjimeve nga gazeta Bild. Asgjë nuk do ta zgjidhë të krizë pa ndëshkuar hajdutët e votave, qofshin kriminal, të rrugës apo politikan të bërnjësh me krimin. Ky është një kusht i panegocueshëm, jo thjesht për opozitën. Por në qofë se nuk arrim këtë, nga kjo krizë do të shkojmë një krizë tjetër akoma më thellë. Kreu i opozitës i quajti të pasinqerta ftesat e Ramës për dialog. Ftesat për dialog që bëhen për syefaqe apo akoma më keq për propagandë, nuk janë ftesa, por janë përpjekje për t'i hedhur hi syve njerëzve. Në krizën aktuale në Shqipëri është e qartë se shkaktari kryesor është pikërisht zoti Rama, i cili për pushtetin e tij, për karrikën e tij ka lidhur një pakt me krimin, çka faktohet edhe nga këto dosje hetimore, 339 dhe 184. Opozita tha sot se Kolegji Zgjedhor nuk ka të drejtë të gjykojë dekretin e presidentit Meta për anullimin e zgjedhjeve. Ky qëndrim vjen vetëm një ditë para se kolegji të shprehet për kërkesën e një partie të vogël që vuri në lëvizje KQZ-n e që në fakt do të rrëzojë ose lërë në fuqi vendimin e presidentit. Kolegji Zgjedhor nuk merr dot në shqyrtim kushtetueshmërinë apo ligjshmërinë e dekretit të presidentit të Republikës. Edi Rama mund t'i kontrolloj vendimarrjen e kolegjit zgjedhor, mund t'i shantazhoj gjyqtarët e këtij kolegji me vetin, por nuk e ndryshon dot realitetin se data 30 qershor nuk është më datë zgjedhjesh lokale në Shqipëri. Çfarëdo vendim në shantazhin e procesit vetingut të marrin nesër antarët e kolegjit zgjedhor, asgjë nuk e ndryshon faktin se 30 qershori është një datë e shfuqizuar nga dekreti në fuqi i presidentit. Përgjimet e fundit të gazetës gjermane Bild u transmetuan edhe një herë këtë radhë në selinë e PD-s. Drejtues të opozitës thanë se bisedat me zyrtarëve, deputetëve dhe biznesmenëve treguan se votat në Dibër u vodhën përmes një skeme kriminale të komanduar nga Edi Rama. Gazmend Bardhi dhe Çlirim Gjata dolën këtë të diel për para medjave duke rikthyer sërish vëmendjen tek përgjimet e publikuara nga gazeta gjermane Bild. Sipas dy drejtuesve të Partisë Demokratike, tashmë është provuar se Edi Rama ka vjedhur zgjedhjet përmes një skeme kriminale. Shpalosi para shqiptarve radiografinë e një pushteti të shkrir me krimin për të vjedhur zgjedhjet. Çdo dëshmi e publikuar nga gazeta Bild për masakrat elektorale të organizuara nga Edi Rama, shfaq bashkëpunimin e qeverisë me vrasës, me trafikant droge, me grabitës. Aty faktohet skema e një krimineli gjakftot si Edi Rama, që për hir të pushtetit të tij, përdor çdo makinacion për të bler vota me para në dorë, për të kërcënuar qytetarë që të votojnë për Partinë Socialiste, për të penguar dhunshëm votimin e kundërshtarëve politik, për të ndëshkuar çdo kënd që nuk i bindet urdhrave të palishëm për të nxjerrë Edi Ramën fitues në gjithë Shqipërinë. Ndërkaq këshilltari për çështjet ligjore Çlirim Gjata nënvizoi se Rama di vetëm të vjedh vota. Tu kemi të bëjmë me krim të organizuar. Gjitha persona që flasin edhe për strategji
se çfarë rezultatesh fikse duan, në 1000 nuk pranojnë këta. Çfarë tregon? Pra, krimi organizuar nuk është vetëm për drogën, nuk është vetëm për terrorizmin, nuk është vetëm për një vrasje ku dalin për krime të tjera, për vepra të tjera penale, është edhe për blerjen e votës, edhe krimi elektoral. Pra, nuk kemi të bëjmë me një element, me një individ që për një interes saktuar, për një kandidat po bën një vepër penale, që edhe ajo është shumë e dënueshme. Kemi të bëjmë me krim të organizuar me në krye pushtetare më të lartë, qeveritare më të lartë. Një ditë më parë, lideri opozitës Basha paralajmëroi se Rilindja përdor një propagandë si nazistët për të fshehur skandalet e saj. Tre personat akuzuar për sulmin ndaj KZAZ-s në Kavaj u lanë në burg nga gjykata, ndërsa katër të tjerë u liruan. Edhe në Kukës gjykata dha masën e sigurisë për disa persona që dhunuan komisionin zgjedhor, të cilët në fund u lanë arrest shtëpie. Gjykata e Kavajës ka vendosur të lërë në burg tre nga personat e ndaluar gjatë incidentit në njërin prej KZAZ-ve të këtij qyteti. Arben Gjihani, Ervin Bakli dhe Elvis Duro u njohën sot me masën e sigurisë arrest me burg. Bashkë me ta në sallësh edhe Daud Elmazi i lënë në arrest shtëpie. Ndërsa për Dermisha Bukovën, Lirim Dedjen dhe Fadil Rusmetliun u la masa detyrim paraqitje. Edhe brenda sallës së gjyqit të ndaluarit nuk kanë hezituar të japin mesazhet politike. Të ndaluarit për të njëjtën vepër penale u paraqitën në gjykatë edhe në Kukës. Për katër të dyshuarit, gjykata e qytetit Verior vendosi masën e arrestit shtëpiak. Në dalje të akuzuarit u shoqëruan nga mbështetësit e Partisë Demokratike. Ata ishin persona që s'kishin parë kurrë dënim ligjor, asnjëherë s'kishin parë probleme, s'kan pas probleme me ligjin. Kjo është haptas një vendim politik. Simpatizantët e opozitës u përplasën fizikisht me efektivët e policisë së shtetit gjatë javës së kaluar, në përpjekje për djegjen e materialeve zgjedhore dhe për lirimin e KZAZ-ve në bashkitë drejtuara nga Edjasta. Protesta e fundit në bulevard, sipas Arion Veliaj, dëshmon keqpërdorimin e fëmijëve nga liderët e opozitës. Kandidati socialist tha se në rastet e tubimeve të dhunshme, Basha, kryemadhjet e tjerë nuk i marrin me vetë fëmijët e tyre, ndërsa të tjerëve ju japin fishek zjarre dhe molotov në duar. Kandidati i mazhorancës për Tiranën, Arion Veliaj, zhvilloi sot një takim me familjet e reja në Tiranë. Ai foli për punimet e bëra nga bashkia gjatë 4 viteve, por u fokusua edhe tek protestat e opozitës. Kjo çështje është për fëmijët tan, për fëmijët tan që do rriten këtu, që shkojnë në këto çerdhe, në këto kopshte, jo për fëmijët atyre që i kanë çuar jashtë, e që i kanë zgjidhë këto punë. Politikanët i kanë zgjidhë këto muhabete. I kanë bërë dhe me pasaportat tuaja, i kanë çuar edhe me shtëpi jashtë, me shkollim jashtë. Pyetja është, për ne të tjerët që kemi vendosur të jetojmë këtu, do ta bëjmë këtë vend apo do zihemi me njëri tjetrin për politikanët që i kanë zgjidhur hallet e tyre? Veliaj dënoi përdorimin e fëmijëve në demonstrime publike. E keni vënë re kur protestat janë dhunshme, vën kalamajt e shqiptarëve. Kur protestat janë paqësore, marrin kalamajt e tyre. Kështu që vetëm kjo ide, vetëm ky shpjegim ju tregon se kalamajt tan janë mish për top. Ndërkohë që kur vjen puna ke kalamajt e tyre, nuk rrezikojnë. Tani, unë them më qartë se kaq, s'na ka forë kur politika. E kjo është arsyeja pse ka nevojë që të bëjmë llogaritë tona. Për 4 vite të ardhshme u shpreh Veliaj, në fokus do të jetë shtimi i çerdheve, kopshteve, hapësirave të blerta, librarive dhe finalizimi i ndërtimit të 17 shkollave të reja. Gripi i syrit po gjen gjithnjë më shumë përhapje mes popullatës, duke u kthyer në shqetësim për mjekët. Ata thonë se në periudha të caktuara virusi mund të gjejë terren të zhvillohet duke rrezikuar njerëzit. Shumë prej tyre zgjedhin të kalojnë sëmundjen me ilaçe, por mjekët thonë se në çdo rast duhet bërë konsulta me specialistët. Çdo ditë në dyert e okulistikës në QSUT paraqiten më shumë se 5 raste të reja me virozën e gripit të syrit, një virus që mund të përhapet përmes ajrit dhe kontaktit me një person të infektuar. Ndonëse mjekët nuk e cilësojnë si epidemi gjendjen aktuale, kërkojnë më shumë vëmendje nga pacientët nëse fillojnë të shfaqen disa simptoma. Forma më e shpesht ose ai infeksionit adenoviral shoqërohet me skuqje, me lotim, me fotofobi, që është ndjesia ngëndaj dritës, me irritim që mund të jetë e njërit sy ose të dy syve.
Forma e dytë janë nethet faringokonjunktivale që shkaktohen kryesisht nga adenoviruset të përhapura nga infeksionet e traktit respirator të sipërm. Dhe në këto ethe, zakonisht prekja e kornes ose e xhamit të syrit ndodh në 30% të rasteve. Gjendja virale e gripit të syrit është prezente gjatë gjithë vitit, por në sezonet të caktuara gjen përhapje më të lartë në popullat. Përsa i përket trajtimit, mjekët sugjerojnë këshillimin me ekspert dhe jo marrjen e medikamenteve në farmaci. Zakonisht ndodh një shërim spontan infeksioneve adenovirale për 2 deri në 3 javë, kështu që në shumicën e rasteve nuk ka nevojë për trajtim specifik. Aq më tepër që ne e dim që nuk ka ndonjë agent adenoviral për të trajtuar adenoviruset. Në rast se nuk trajtohet në kohën e duhur, virusi i gripit të syrit mund të shoqërohet me pasoja të rënda për pacientin. Skuqet e theksuara deri në format hemoragjike dhe në prekje në xhamit të syrit nga adenovirusi. Prekje e xhamit të syrit dhe konjunktivës zakonisht shkaktohet nga adenoviruset dhe është infeksioni më i rëndë adenoviral, ku prekja e kornes ose e xhamit të syrit ndodh në 80% të rasteve. Në rastet e kontaktit me personin bartës të virusit, pavarësisht moshës, çdo kush rrezikohet të preket. Për këtë arsye, mjekët okulist kanë vetëm një këshill: ruajtjen e higjienës. Shumë të rinj zgjedhin të kurorëzojnë menjëherë në martesë dashurinë mes tyre, por nëse shifrat tregojnë rritje, sociologët vërejnë se divorcat mbeten të larta, e po ashtu çiftet ngurojnë të bëjnë fëmijë. Shqiptarët po martohen më të rinj. Sipas të dhënave publikuar nga Instat për vitin 2018, ka një tendencë të uljes së moshës së personave që vendosin të thonë po në altar. Konkretisht, mosha mesatare e vajzave që vënë unazë është 24 dhe 26 për meshkujt. Krahasuar me një vit më parë, kjo moshë ishte më e lartë. Ndonëse ky fenomen tregon rritje të mirëqenjes, për sociologët ka edhe arsye të tjera që sjellin martesat në moshë të re. Shumë raste në mënyrë të sipërfaqshme të nisur nga aparencat, nga pamja, nga urgjencat e seksualitetit apo nga ndonjë arsye tjetër, siç mund të jetë bërja i martese për qëllime emigrimi e kujdiun etj. Kjo bën që të ketë një tendencë të uljes së moshës së martesave, sidomos tek vajzat. Për shkak të këtij vendimi nga të rinjt, shoqëria po përballet me disa pasoja. Në shoqërinë tonë numri i divorceve është alarmant, është shumë i madh. Dhe kjo, për mendimin tim, një nga arsyet është pikërisht se martesat bëhen të ngutura, një pjesë e martesave bëhen të nxituara, hynë në martesë nga ca faktorë rastësorë të paqëndrueshëm. Në sociologjinë moderne flitet për një tashmë quajtur prostitucion të maskuar, të përfitimit të gjetjes një strehe, të bukës. Për vitin 2018 janë regjistruar 23.000 çifte të reja, një rritje me 2%. Edhe pse kemi më shumë martesa, nuk kemi të njëjtin proporcion me lindshmërinë. Në martesat e sotshme, lindja e fëmijës nuk është objektivi më i rëndësishëm, i pari dhe i vetmi siç ka qenë në familjen tradicionale shqiptare. Dhe kjo ka bërë që të kemi dhe një proces të plakjes së popullsisë shqiptare. Të rinjtë sot po ndjekin gjithnjë më shumë mënyrat e planifikimit familjar. Kështu, familja tradicionale ku numri i lartë i fëmijëve ishte prioritet, është vendosur në synimet e çifteve të reja, duke quar në një të vetëm numrin e pasardhësve. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan dhe rivalet e tij politik zhvillojnë sot betejën e dytë për Stambollin pas anullimit të zgjedhjeve të 31 marsit për parregullsi. Nga Arab mbetet e hapur, ndërkohë që asaj parapriu edhe një debat televiziv mes dy kandidatëve kryesor. Qytetarët e Stambollit po votojnë sërish sot në zgjedhjet e përsëritura lokale për shkak të anullimit të rezultateve të 31 marsit. Fillimisht, garën për të parën e bashkisë më të populluar në vend e fitoi kandidati opozitar Ekrem Imamoglu, duke i dhënë një goditje të fortë partisë së Erdoganit, i cili gjatë fushatës politike i dha zë motos: "Kush fiton Stambollin ka fituar Turqinë." Pas ankesave të Erdogan për parregullsi dhe korrupsion, Këshilli i Lartë Zgjedhor më 6 maj mori vendimin që të anullojë zgjedhjet e mbajtura më 31 mars. Tashmë Binali Yıldırım i Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim në pushtet dhe Ekrem İmamoğlu, kandidati i Partisë Popullore Republikane, do të jenë garuesit kryesor për të drejtuar kryeqendrën e ekonomisë së Turqisë. Të drejtën e votës e kanë rreth 11 milion qytetarë, të cilët po paraqiten në kutitë e votimit të shpërndara në 39 rrethe të qytetit. Në zgjedhjet e kaluara garuan 32 kandidat, prej të cilëve 24 të pavarur, ndërkohë që në votimin e përsëritur janë vetëm 21 kandidat.
Edhe pse Erdogan nuk merr pjesë drejt për drejt në këto zgjedhje, analistët vlerësojnë se nëse kandidati i tij do të pësojë disfatën e dytë në Stamboll, kjo do të jetë një goditje e rëndë për presidentin. Një javë më parë, dy kandidatët kryesor u përballën në një duel televiziv, një ngjarje e pazakontë kjo për Turqinë, pasi prej 17 vitesh nuk ka patur më duele televizive para zgjedhjeve. Që nga koha kur presidenti turk Erdogan dhe partia e tij AKP erdhën në pushtet, ai i bojkotoi formatet të tilla. Opozitarët besojnë se rikthimi i duelit televiziv është një lëvizje shahu e partisë AKP për t'u paraqitur si transparente dhe demokratike. Ndryshimet në qeverinë e Maqedonisë së Veriut do të përfshijnë financat, bujqësinë, kulturën si dhe shumë drejtori. Kryeministri Zoran Zaev foli me emra konkret, ndërkohë që propozimet do t'i dorëzojë sot në parlament. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev do të dorëzojë sot në kuvend listën me emërimet e reja që do të ndodhin në qeveri. Ashtu sikur se ka bërë të ditur për gazetarët, Zaev do të mbajë përkohësisht edhe postin e ministrit të financave, ndërkohë që ministri drejtanishëm Dragan Tevtkovski do të vazhdojë të punojë si këshilltari i tij në po të njëjtën ministri. Besoj se lista e emërimeve të reja do të vihet në rendin e ditës në parlament javën e ardhshme. Kemi propozuar Trajan Dimkovski në krye të Ministrisë së Bujqësisë dhe Naser Nuredinin, ministër të Kulturës. Nga radhët e partive shqiptare, ministri në dorëheqje i Alternativës, Asaf Ademi, do të zëvendësohet nga Hysni Ismaili, ndërsa Hasbi Lika do të zëvendësohet nga Sadullah Duraku, pas shkrirjes së Ministrisë për implementimin e marrëveshjes së Ohrit në atë për sistem politik. Shpresoj që reformimi të përfundojë plotësisht deri në fund të këtij muaji. Në lidhje me shkarkimin e drejtorëve, Zaev tha se javën e ardhshme do të bëhen të ditura vendimet, duke theksuar se qeveria pret një ndryshim prej rreth 20 vendesh. Këto lëvizje të konsideruara si fshesa e Zaevit vijnë si përmbushje e premtimit që kryeministri i vendit ka dhënë më herët, nëse Maqedonia e Veriut nuk do të merrte dritën jeshile për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Lexuesi shqiptar ka së fundmi nduar edhe romanin e titulluar Kam shumë për të thënë, libri sjell dashurinë e dy të rinjve që tregojnë lidhjen e tyre pas ndarjes. Kam shumë për të thënë është romani i autorit bel Kristof Vangere, i cili duket se eksploron botëkuptimin mbi dashurinë. Një djalë vendos të shkruajë një letër ish të dashurës së tij, për t'i treguar se shumë gjëra kanë ndryshuar me ikjen e saj, duke nisur fillimisht si një akt hakmarrës. Ai bën një vetë analizë të marrëdhënies së tyre, të lidhjes së tyre, por gjithmonë par nga këndvështrimi i tij. Diku ndërreshta, autorit i shket nga dora personazhi. Por historia merr një tjetër rjedh kur në vepër shfaqet personazhi i vajzës për të treguar një version tjetër të historisë. Është një nga ata libra që të japin një informacion dhe të japin shtysën për të analizuar vetveten dhe për të ta parë tjetrin me empati, sepse jo çdo gjë që themi ne është e vërteta e kulluar. Ky roman largohet nga normat e zakonshme të stilit apo strukturës formale dhe paraqet një thellësi mendimi që e shtyn lexuesin të identifikohet me rrëfimtar si të ishte një bashkëautor. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do të takojmë në edicionin qendror të lajmeve, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.